Miqtë mi, ja ku jemi bashkë në një tjetër hapësirë tonën këtu në emisionin tonë Reze Dielli. Besoj nga sigla e keni kuptuar që jemi në hapësirën ku ne diskutojmë gjithmonë për problematikat e rrugës dhe gjithçka lidhet me to. Kemi këtu pranë zotin Gzim Hoxha, ekspert autoteknik i cili na jep këshilla të herë pashershme për një kohë të gjatë, në mënyrë të tillë që të gjithë kemi informacionet e sakta për sa i përket rrugës dhe asaj që varet nga ne. Përshëndetje zoti Gzim. Faleminderit që jeni dhe sot këtu. Në dijenin ton, ju së fundmi keni qenë në shtetin qinj Greqi dhe besoj edhe atje, si vëzhgues që jeni, nuk keni ndenjur pa parë se si është situata, duke bërë një krahasim dhe me aktualitetin ton, apo jo? Ne ishim një grup ekspertës, shoqatës ekspertëve të teknikë të Shqipërisë, dhe vetëm bëm takuar me ca kolegë atje, në lidhje me, kuptohet me që se tash është në diskutim që mund të filloj puna për kodin e ri rrugor, për të krijuar një vizion sa më të saktë, për të afruar sa më afër realitetit, pasi Greqia si vend antar i Kontinentit Evropian është më i sistemuar në këtë drejtim dhe ka nuk mund se shpeshen e gabojmë duhet të jemi më të përparuar në botë. Po minimalisht të afrohemi këtyre vendeve. Të afrohemi fqinjve sepse në fundi fare me ta i kemi gjërat. Edhe në bisedat që patëm me ta, patëm shumë biseda, shkëmbim shumë mendime, ata faktikisht u skandalizuan me numrin e madh të aksidenteve që kemi ne dhe me vdekshmërinë që kemi ne. Edhe ju dukesh pak një shifër pak paradoks. Diskutuam shumë probleme, diskutuam për shpejtësinë, diskutuam për sinjalistikën, diskutuam për shumë gjëra me ta. Ata na dhanë asistencën e tyre, ishin të pakursyer realisht. Edhe na çuan në disa vende për të parë ne konkretisht se si i kanë të organizuar ata. Megjithatë ne bëmë një shëtitje me sy të lirë dhe pamë edhe vetë gjëra, pastaj na thanë se çfarë pyetësh keni ju dhe çfarë doni të dini nga ne. Tash një ndër defektet që kemi ne në Shqipëri është menaxhimi i trafikut. Ne kemi thënë dhe herë tjetër që menaxhimi i trafikut është një element shumë kryesor. Çfarë elemente lidhen me menaxhimin e trafikut? Pra çfarë përfshihet në këtë koncept, në këtë nocion? Duhet bërë një studim një herë për kapacitetin mbartës të rrugëve, sa mbartën rrugët tona. Pra, cila shpejtësia me cilën e lëvizim në këto rrugë, cila është sinjalistika që i paraprin dhe parandalon aksidentet. Duhet parë ku janë shkollat tona dhe si duhet rregulluar shpejtësia në afërsitë shkollave. Ku janë rrugët e brendshme të qytetit, sepse qyteti ka rrugë periferike, ka rrugë të brendshme, ka dhe sepse e marë, po ta shpjegojmë kështu pak si në pak më ngushtë në familje. Nëse ne si taksa pagues kemi paguar që të bëhet një rrugë e gjerë, i kemi paguar këto lek, pavarësisht se thuhet shteti, shteti faktikisht është portofoli jon, faktikisht po thuhet shteti. Menaxhon të ardhurat që mbledh nga qytetarët. Pra, këto lek unë i kam paguar që rruga tjetër e gjerë që unë të shkoj shpejt në punë. Kjo rrugë bëhet e gjerë që unë të kthem shpejt nga puna. Nëse çdo qytetar pra flasim që lëvizja sjell jetë. Aksidenti humbet jetë. Atëherë këto duhet të jenë, duhet të alternohen në mënyrë të tillë që njerëzit të lëvizin shpejt dhe mos humbasin jetë njerëzish. Por ne kemi të meta serioze në këtë drejtim sepse ne nuk bëjmë ende studime. Pra nuk ka asnjë lloj studimi. Ne kemi rrugët, mund t'i vizoj ku të duan, si të duan. Ne kemi për shembull një mangësi serioze, bashkia ka vendosur në çdo kryqëzim bllokon trafikun. Pra ka vendosur stacion autobuzi, po të shkosh tek Muzeu Kombëtar, aty ka vetëm stacion autobuzi, që s'është as pak normale. Në qendër qytetit hyn autobuzi interurban të Kosovës, që nuk kanë punë fare brenda një qytet, sepse ne kur shkojmë në Prishtinë, ata kanë një vend ku është shumë larg nga qendra e qytetit. Vetëm këtu nuk e di sepse pra ne kemi një administratë të organizuar për të na krijuar probleme. E paguajmë ne që të na krijojë probleme. Ne nuk kemi rrugë vizuara. Nuk kemi absolutisht rrugë vizuara. Tash që kanë filluar të vizojnë, kanë filluar të kanashët e bojës të lëvizin për Tiranë, sepse po vjen zgjedhjet. Po kjo është e turpshme, më mirë lere fare, kur e ke mbajtur 4 vjet pa e lyer rrugën, pa e vizuar, lere edhe këto 2 muaj dhe fundi fare ka një vëlloj personaliteti, kur duke siguria servil, pra e ke mbajtur dhe të shi po e vizon rrugët për thënë që unë bërejmë punë, absolutisht punë se quaj punë. Mirë, unë do të quaj turpshme. Më bëri përshtypje dhe ajo që thatë pak më parë, pra kapaciteti rrugëve tona në krahasim me atë që ne kemi si fluks si qytetar. Sigurisht që rrugët, në qoftë se hedhim një vështrim, duket sikur janë deri diku ato të deri djeshme, ndërkohë që lëvizja e popullsisë
ka ndryshuar shumë parametra. Tirana është, nuk është ajo e deridjeshmja me numrin e popullsisë të paracaktuar dhe të programuar nga vetë shteti. Çfarë mund të themi për këtë pjesë? Jo, në rrugët nuk e kemi të hija, realisht. Rrugët janë ato të përgatitura për të përballuar gjithë fluks? Po, rrugët i kemi në rregull ne. Ne nuk kemi menaxhimin e trafikut në rregull. Pra, ne kemi caktuar nga një korsi tek gjithë rrugët, pra kemi investuar për ta bërë rrugën, kjo rrugë është shumë e shtrenjtë, për të parkuar makina. Po. Ky është paradoks. Nuk mundet që të investoj kaq shumë që të parkosh makinën ti. Pra kjo është, nuk e di, se na si vend botës nuk qëndron kjo lloj logjike. Pra ato që janë korsi kryesore në qytet janë të mbushura, një anë korsisë e kanë të mbushur, një anë, një anë rrugës e kanë mbushur. Këtu tash ka një diferencim që bëhet. Pra midis rrugëve që janë me gjerësi të mëdha, me rrugët që janë të ngushta. Rrugët që janë të ngushta duhet të kenë një sinjalistik, edhe sinjalistika në përmasa është më e vogël, sepse janë rrugë të vogla dhe nuk mund të vendosë sinjalistik të madhe dhe shpejtësisht me ulët. Pra dhe thuhet dhe në kodin rrugor që sinjalistika shpejtësia rregullohet me sinjalistik. Pra sepse ku ka një shkollë mund ta vësh shpejtësinë 20 km në orë, sepse ka rrezikshmëri se dera e shkollës kombinon këtej. Po para se të vemi këtu, duhet rregullojmë mirë derën e shkollës, se nuk është domosdoshmëri që dera e shkollës dalin në rrugë. Pra un po marr shkollën Vasil Çando. Shkolla Vasil Çando ka shumë ekspozuar. Po jo shumë ekspozuar për mendësitë e mbrapshta që kanë këta. Këta që drejtojnë, sepse ato mund ta mbyllësh me mur fare. Ajo në mëngjes absolutisht nuk kalon dot, sepse të gjithë makinat vinë ndalojnë aty, ai është arterie kryesore, të gjithë makinat ndalojnë aty dhe zbresin fëmijët, natyrisht ata kanë drejtën e tyre, ata zbresin fëmijët për të çuar në shkollë, por bllokohet gjithë trafiku. Dhe këta fëmijë përsëri dalin po prapë te kjo derë, në kohë që rrezikut. Në kohë që shkolla ka hapësira të tjera ku mund të hapësh derën. Ka hapësira anësore, mund të hapësh anash dhe heq nga fluksi kryesor. Dhe atje tek ajo rrugica tjetër ku është anash, mund të vendosë shpejtësinë 20 km në orë, po këtu nuk pengon trafikun. Nuk kanë detyrim qytetar. Po nuk janë dhe fëmijët ekspozuar kundrejt rrezikut. Pikërisht, pra po i shmang që tek dera këta, nuk sepse ne ngandajherë duam ta kapim atë problemin fund fare. Kapen nga fillimi janë, nga dalin fëmijë dalin këtej. Ku duhet dera? Duhet këtu. Bëre derën atje, sepse ka psikologji të kohës. Nëse para 35 vjet dhe 40 vjet kur është ndërtuar kjo shkollë, kishte psikologji tjetër dhe kishte fluks tjetër makinash. Atëherë është hapur kjo derë shkolle në këtë drejtim. Sot ti ke fluks automjetësh, atë mbyllë këtë derë, nxjerrë nga ana tjetër, siç bëjmë me shtëpinë. Po. Shtëpinë tonë po ta kemi kështu, na kaloj makina këtej, hapim anash. Për shkollë nuk hap njerëj, nuk i lëviz njerëj këto dhe këto janë bërë burim aksidenti. Shpeshherë janë bërë. Ose bëjnë ca metoda të tjera, thotë se vendosim kanjulla hekuri, thotë kjo dyert e shkollës. Po jo më shok mbyll derën e shkollës. Bëhen nga ana tjetër dhe mbaron kjo lloj historie që i bën kaq vështira gjërat. Pra ne kemi një kështu. Një mori problemesh që po disa nga këto nuk kërkojnë as investime, duan lek. Po nuk duan t'i bëjnë. Po jo nuk duan t'i bëjnë edhe kjo është fatkeqësi për ne. Taksa paguesit, lek t'i paguajmë dhe puna nuk na bëhet. Gjeni një shpjegim, një pse të kësaj? Nga ky vëzhgim që keni bërë, ne kemi kohë të diskutojmë për këtë gjë. Ne nuk kemi, ne jemi një vend skemi. Po vjen keq kur shkon tek një fqinjë, një shumë afër teje, që nuk ka shumë diferenca të mëdha, edhe pse është pjesë e Komunitetit Evropian dhe Bashkimit Evropian, edhe prapë shikojmë që ka diferenca të mëdha. Shiko, unë që tek demokracia do thosha, është kjo. Ne nuk kemi demokraci, pavarësisht se themi jemi demokraci, si jemi demokraci absolutisht. Pra ne nuk kemi transparencë. Sa lekë ka marr Bashkia e Tiranës? Ne nxjerrin ekran, ti shohim ku i ka investuar këto, sa për tyre janë bërë, e si janë bërë, që janë bërë. Ne nuk kemi transparencë. Ne nuk dimë se sa miliona i thot, unë devijoj lumin e Tiranës thot 8 milion euro. Po pse mund ta devijosh lumin e Tiranës 8 milion euro ti? Ku i ka ndërtuar këta shtëpi? Këta kanë dashur të ndërtojnë aty, po le të ndërtojnë më. Nuk është normale që ne qytetarët e ndershëm të rregullt paguajmë faturën e atyre që janë çmendur. Ai çmendur ka ardhur ka vendosur në shtatën e lumit. Po pse do të paguajmë ne erë? Unë do ta kem Tiranën pa rrugë të vizuare, do ta kem pa sinjalistikën rrugore, do ta kem pa këtë, thotë se s'kam lekë, do mora mos e devijo fare, thuaj atyre që i hiqni shtëpit. I keni vënë gabim. Sigurisht se devijimi i lumit ka një kosto tjetër natyrore dhe pasojat që vinë, ëh. Po mos e shpyen që nuk është puna jote, tashi ne do të flasim, tashi lekët nuk i unë investoj lek, unë jap lek si qytetar për të bërë ato shërbime që më përkasin mua, për të bërë ato që ke hall ti se do ta ndërtosh shtëpi në vendin e gabuar, do të paguash faturën ti. Pra nëse nuk arrim këtë koncept, se ne po themi energjinë e konsumon, duhet ta paguash, është normale. Po dhe këtë e bëre gabim, po paguajon, do ta paguash ti, s'do paguaj unë. Pra ne nuk kemi ndarë, akoma vazhdojnë politikanët tan vazhdojnë sillen si servila për të marrë votat. Unë bëj atë, por mos bëj asgjë nga ato. Bëj ato që na takojnë dhe bëj në rregull. Zoti Xhim, kemi një telefonat në linjë. Alo, përshëndetje.
Alo, përshëndetje. Faleminderit që po telefononi. Cila është pyetja juaj? Pyetja ime është kur do të hiqen ato se aty në rrugë që shiten lloj-lloj rrobash, e lloj-lloj fan për shpërat qelbësirash dhe s'ke ku të parkexhosh as makinën, absolutisht asnjë gjë. Kështu që gjëja duhet të kapur nga themeli. Ku të zbresësh fëmin me karrocë fjala vjen? Edhe të ndalon polici pa pik. Pa pik fare gjëje, pa pik përgjegjësie. Po që të zbresh vetë, po të zbresh dhe karrocën e fëmijës. Ku të zbresh? Se lekët, siguracionin, gjitha i marin. Gjoba këto policët i vënd e pa vënd, do mos për ne që jemi të këtyr nga jashtetit, ne shikojmë këtu një papizhoni në drejtim të këtyre ndalimit të makinave, gjobave, vetë për të apaguar një gjob, do shkosh në të policia. Shpun ka policia të paguar gjobën unë? Bërë gjobën, do t'ja bilë fletën, ne o shkoj në post. Mirë zonjë, falenderoj për shqetësime që na përcollët. Që zonjë Engre, problem shumë e kemi trajtuar, po zonjë Engre, ne falenderojmë që është e vëmendshme. Këtu ka një problem. Të gjithë trotuarët janë të zënë dhe qytetari nuk ka ku të kalojë. Nuk ka absolutisht ku të kalojë. Prandaj thotë, janë zona për shkaqe të ndryshme. Jo, shesin ata. Shesin, janë karriget e lokaleve, bareve të ndryshme, pra ka një mori gjërash. Mirë, pra ka një mori probleme se këtu nuk funksionon policia bashkiake. Pra, nëse themi shteti ligjor, ky është për shteti ligjor. Një polic bashkiak merr 500-600 mijë lekë rrog, nuk e di se sa ka rrog shumë të madhe. Pra ja ka zinin dhe një drejtor në ndërmarrje nga drejtim rrogur, por në këtë drejtim nuk funksionon. Pra ne nuk është lavi që ne nuk paguajmë. Nuk është lavi që ne nuk kemi njerëz. Ku shkojnë para tona? Ne nuk atë këtu nuk është dëshira për ta bërë këtë, nuk duan ta bëjnë dhe kaq. Për shkak kjo është fatkeqësi. Ose diskutojmë ata kolegët në lidhje me këto, i thashon si realizohen këto korrigjimet që shikoni, jo më thëta, sikur një ekspert tha, i thjesht, jo një shoqata, po një ekspert i thjesht, autoteknik tha, ti drejtohet, jo në media tha, po të flasi, po të drejtohet me një letër, tha, dikujt tha, qeveria e merë me shumë seriozitet, sepse është mendimi i ekspertit. Pra nuk është mendimi një politikani, se politikani mund të jetë shumë burri mirë, po vjen nga një fush tjetër. Nëse këtu flasim për diçka tamam specifike, pra nëse ne sot po flasim nga të po vazhdojmë me logjikën e asaj zonjës, pra ne themi hiq rrobat më shoku nga rruga. Vizo rrugën. Pra ne kemi këto korsi të mëdha, për shembull unaza e re, unaza e vjetër, në Greqi kishte po të njëjtat për masa, po makinat ecën me 80 km në orë. Pse? Qytetari ka blerë një makinë X lek, ka kursimet e familjes tij sepse do të kryej një punë. Pra zhvillon aktivitet tregtar me të shkon punë e tij. Pra ka llogaritë që këtë ka për këtë punë. Por nuk është normale që në fund kur ky arrin në destinacion, në atë kohë ka arritur edhe këmësori që është nisur barabart me të nga ju. Pse? Kjo është për menaxhim të keq të trafikut. Këtu të gjitha anët e rrugës janë bllokuara nga makina. Nëse ka rruga katër korsi quhet rrugë dhe është për të ecur makinat. Pra ne këtë nuk e bëjmë. Pra këtu duhet një radhë parë të pastron rrugët, të vizon rrugët, të jetë secili në vendin e tij. Ku do të parkosh makinën ti, se ke dyqanin, kjo është puna jote. Pra jo ku do parkohet, në rrugë kryesore nuk parkon askush. Dhe duhet rritur shpejtësia lëvizjes në këto drejtime. Duhet ulur në disa drejtime tjera. Ky është menaxhimi. Pra nëse brenda këto gjëra bëhen me studime, sigurisht nuk mund ndodhi rastësisht. Po mirë, normal. Këtë po edhe po flasim, pra sepse thuhet në kodin rrugor thuhet që shpejtësia rregullohet me sinjalistik. Po këtë sinjalistik do të vendosë një grup i caktuar njerëzish, ose vendosë semafor vend pa vend, nuk mund ta vendosë semaforin vend pa vendi. Absolutisht. Pse? Sepse ky semafor i vendosur kështu në mënyrë të parregullt ul shpejtësinë. Kjo do të thotë që nëse një qytetar po ta vëmë re një automjet kur ndalon, dhe ta kemi çuar në pozicionin që makina mat sasinë e karburantit që harxhon, kur ndalon tregon 0, po kur nisë tregon 32 litra. Pastaj vazhdon. Në momentin që ajo arrin në parametrat e saj optimal, në këtë moment del semafori tjetër. Pra shkon përsëri në zero. Po problemi është që mbrapa kësaj makine janë 200 makina tjera, të cilat makina dihet nga të gjithë që ku lëvizin me shpejtësi dhe kanë këtë kohën optimale, atë rendimin e tyre optimal, karburanti dihet plotësisht. Jo plotësisht, asnjëherë nuk dihet, po shkon drejt nishit. Drejt maksimales, po. Ndërsa
kur ndalon vend nuk digjet. Mm-hmm. Atëre gjithë qytetarët marrin dioksid karboni. Pra ne vetëse shpenzojmë shumë karburant, humasim kohë, helmojmë edhe sa njerëz. Pra gjitha këto duhen parë, fjalë ka studime për këto. Këto nuk mund bëhen se këtu kam rrugën unë që del nga shtëpia dhe këtu do të kaloj dhe këtu duhet semafori. Absolutisht nuk bëhet kështu. Zotë Gzim, do të shohim tani, do të na mundësojë regjia një kinematik në ekran. Janë sigurisht raste konkrete, të cilat ne mundohemi ju a servirim në skema shumë të qarta që qytetarët të shohin sipas rasteve që kanë ndodhur dhe nuk duhet të ndodhin, si të veprojnë dhe si të përmirësohen. Atëherë, shohim në ekran. Po, kjo është një kinematik që ka të bëjë me një motorciklist dhe një mjet, a është traktor rrugor, realisht. Këto e nga të skandalit kër njerës dhe mbasin jetën, djeloshi është pa leje drejtimi, me sa e kam unë kujtes. Jo kujtoni për rastin konkret? E kujtoni, ka ndodhë dikun lejë, jo? Pra traktoristi bën një manovër për të këthyër, aty është vje pa ndërprerë dhe i nuk duhet këthehet, me gjithë dhe djeloshi futet në parakalim pikërisht aty ku është vje pa ndërprerë, pra të dy drejtues të mjetëve kanë ato shkelet e tyre, por ajo që do të thosha unë është që do të rrejtim vëmendjen që në zbatimin e sinjalistikës rrugore, ne jemi shumë mbrapa. Pra, edhe ajo sinjalistik që është nuk zbatohet. Ne kemi pa thënë që pastaj ne kemi sinjalistik të gabuar, të vendosur keq. Po. Kemi shumë raste. Por ajo që është duhet, po kjo ka një efekt negativ, sepse krenat e mendimin sigur është e gabuar. Për shembull, u thoi ditë për në rrugën e Elbasanit, aty ka ca tabela sinjalistik rrugore të vendosur nga një firmë para një 6 vjetëve, 8 vjetëve, nuk e di kur janë vendosur, dhe thot 5 kilometra në orë. Në bazë vendimit 2277 nuk lejohet njërë në 5 km në orë. E dyta pasaj, ato tabelet duhet njëgjë se punimet kanë baruar. Kështu që në kohë gjërat nuk kanë ndryshuar. Kemi dhe një telefonat të fundit, pasi jemi në limitet e fundit të kohës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Faleminderit që po telefononi. Faleminderit. Cili është qetësimi juaj? Një emision shumë aktual për momentin. Kam dy pyetje për zotrin në studin, nëse është e mundur. A është parashikuar në ligjet e trafikut rrugor sinjalistika, sepse të gjithë sinjalistika e timurë të gjithë shoferët, edhe ku përshëndesin, edhe ku duan ndalojnë, ku duan të thrasin dikujt, nuk do t'i bien buri, do të thonë pra, sinjalistika në çdo lloj situate. Është një gjumë e jashtëzakonshme e burive. A është parashikuar në ligj? Dhe dyta, shikoj makinat e tonazit të lartë dhe të makinat të vogla që ka një tym blos. Politët e trafikut rrugor, a kanë në një klauzol për t'i gjobitur ose për t'i blokua ato makina që ndjenë shlunga nga tymi, jo tym, se tymi ndjenë që kalojnë dhe në mes të qyteteve shpesherë. Është lafa jo cilësore, po nga ato makina që të ndysin. Zonjë, faleminderit për shqetësimet tuaja. Do të mundohemi që t'ju përgjigjemi në mënyrë të shkurtër, po të saktë. Ne kemi ka sinjalistik që ndalon rënën e burisë. Zakonisht sinjalistika rënën e burisë ndalohet në qendrat e banuara. Pra është ndaluar ti bir qendrat e banuara. Dhe po të vëmë rënë, bota e ka korrigjuar në mënyrë graduale këtë. Për shkak po të marrim 590, që është tipi vjetër, buritë e tjera shumë të forta, por bota e ka korrigjuar këtë për shkak të forcës madhe që ka, tash edhe buritë e makinave që janë shumë të lehta, apo ti bësh buritë shumë e lehtë. Kjo nuk do të thotë që ne duam ti bëjmë, po ne nuk duam ti bëjmë. Edhe marmitat e motorcikleta është vepër penale për prishje qetësisë publike. Pra është vepër penale. Jo qarkullimi rrugor, po mund të fuzojë edhe në burg këta, po tek policia. Pra është vepër penale. Kurse për makinat e tonazhit, tash këtu ka probleme plot. Këtu ne shohim televizor që këtu shitet naftë jashtë standardeve, shitet bitum në vend naftës, po ti shohësh këtu kanë bërë dhe rezervuar firma të ndryshme dhe këtu nafta shef cilësi edhe e gjithë kjo bloz nuk mund të rish mbrapa autobusa, mbrapa kamionëve që apo dhe mbrapa autobusit nuk mund të rish sepse kemi në kuadrin ligjor. Po, ndotë ambientin është vepër penale, po ndotë ambientin është vepër penale, pra mund të fushë dhe në burg këta. Ne jemi mos bëtimi ligjë, sepse edhe kontroli teknik i tyre bëhet informal dhe ne jemi në këto kushte. Pra këto duhen shtrënguar gradualisht gjitha. Zotë Gzimit, sot ju falenderoj që ishit këtu, ju falenderoj që ju përgjigjët qytetarëve, shqetësimeve të tyre dhe ju falenderoj për gjitha vëzhgimet dhe këshillat që na dhatë. Faleminderit dhe ju pres përsëri. Miqtë e mi, unë falenderoj që na ndoqët në këtë hapësirë, do të ndajemi për momentin së bashku, do të kemi pak publicitet dhe do të ritakohemi në hapësirën e fundit për sot.